Përshëndetje shikues të nderuar dhe mirë se vini në Kallëz Open me. Vitin e kaluar, Kallëz Open me ka denoncuar aferën e njohur si afera milionshe e Feronikelit. Atko kemi faktuar procesin e dyshimt me të cilin Komisioni i Pavarur i Minierave dhe Mineraleve kishte ulur borxhet e kësaj ndërmarrje. Sipas ligjit, minierat, gurthysit dhe shfrytëzuesit e resurseve minerale paguajnë taks apo rent minerale në KPMM. Hulumtimi zbuloi se në vendim të bordit të KPMM-s, vlera u paksua dhe Feronikeli pagoi më pak. Në ndërkohë ka ndodhur zhvillime të tjera. Bordi i KPMM-s u shkarkua, ndërsa kallëzuesit kanë vazhduar me na raportu për situata që tregojnë për afera korrupsioni. Këtë radhë, për të njëjtën ndërmarrje, na ka ra në dorë një dosje tjetër. Dosja mban numrin e protokollit 1861. Dhe është hartuar në qershor të vitit 2023. Kjo dosje tregon fakte shumë interesante, për një skeme cila është përdorur për t'i mundësuar Feronikelit që mos të paguaj taksen minerale. Për publikun, skema është shumë e thjeshtë. Në kohën e pandemisë, qeveria ka vendosur që për 5 muaj për shkak të Covidit, kompanitë që eksploatojnë mos me pagu taksen minerale. Duke u shfrytëzuar ky beneficion, Feronikeli i ka dërguar KPMM-s një raport ku shkruhet se gjatë kohës së pandemisë ka eksploatuar 153.000 ton minerale dhe ka kërku që për këto mos me pagu taks. KPMM-ja ka pranu dhe e ka liru Feronikelin prej takses. Si pas raporte, mineralet janë nxirur prej minierës dhe janë dërguar në shkritore. Kjo në letra, por këtu në teren nuk ka ndodhur. Letrat ishin dorëzuar në KPMM në vitin 2021. Në atë kohë, në krye të KPMM-s ishte drejtor Ramiz Krasniqi. Ky person ka ushtruar pozitën e drejtorit nga viti 2016 deri në vitin 2022. Djali i Krasniqit atë kohë punonte në Feronikel. Pasi Krasniqi nuk është më në krye të KPMM-s, në vitin 2023, kur KPMM-ja ka vendosur me dalë në teren dhe ka zbuluar që ato që ka shkruhe në letër nuk janë në teren. Raporti i qeshorit të vitit 2023 konstaton se mineralet nuk janë nxirë në kohën kur kishte amnesti tatimore, por Feronikeli i kalon me i nxirë ato kur t'i duhen. Po e lexoj para jush proces verbalin e inspektorve. Me datën 20.03.2023, inspektorati i KPMM-s ka vizituar ndërmarrjen. Është konstatuar se në licencën 2118 KPMM 2020 nuk ka filluar aktiviteti i shfrytëzimit. Përderisa ndërmarrja në KPMM ka raportuar ka shfrytëzuar sasi 153.000 ton për periudhën TMI, TMD dhe TM3 2021. Kërkohet nga ndërmarrja që të sqaroj në lidhje me këtë raportim të pasakt dhe të dëshmoj se në cilën licencë e ka shfrytëzuar sasin e raportuar në Departamentin e Gjeologjisë. Kjo shikues të nderuar tregon që kemi një skem të mashtrimit me taksa minerale. Nuk e dim sakt se sa para i ka fitu Feronikeli prej kësaj, por shumat janë bukur të mëdha. Po doj me kërku llogari, pse krejt kjo pun nuk është vërejt në vitin 2021 dhe ku ka mbet raporti që e kemi në dorë në sot. A ka ndonjë prokuror që është vëhetu këtë situatë? A është dikush të dhanë llogari? Dokumenti i cili konstaton shkeljet është i nënshkruar prej Sali Mulajt. Po e kontaktojmë atë për me e pa se a ka marrë ndonjë veprim KPMM-ja për me e trajtu këtë situatë. Do shta veç me të pytë, a e këni dërgu që të rasë në policia, e kanë, a e është të vehetu dikush, a që ka ndohë? Për të gjithë dhe atyre dhe këqyri me marë masë, kështë që një për një herë s'kemi marë masë dhe është në procedurë. Po një raport një inspektorëve, të një raportit të pasak në njëre nga licencat të ndërmarjes. Bazuar në këtë pasakësi që kanë identifiku inspektorëve. KPMM janë na, do thot, në emnin, shkon në emnin të, po Departamenti Gjeologjisë ka përgatit një kërkes të ndërmarja, dhe ka thonë për një apë sharim e lini me të gjithërat e inspektore, ndërmarja është përgjith, pastaj përgjithja e ndërmarjes e i ka përgjith disa kundërthënje me raportin që ka bo këta, dhe për këta
është jo deshtë me e përmoni komision profesional, këj 5 vetëve, që kanë pasë me dalë në të rrenë dhe me përpilu një raport me sharu sakt kosht problem. Dhe pasaj këta e kanë bo një raport prapë inspektor, një bodhe në këtë raport ka disa sene endë të pa qarta të cilat me të sonë drejdej dhe nuk po mundet me undhvir asë një vendim se ka kundesmenin mes të raporteve. E jom të qyrë të analizu se asë dhe përse departmentit i në antën bazohen në raportin e inspektivit e shqiptën gjobën për të gjithë pratë. Edhe se shmujt me u shqiptu gjobë sepse pak kam bas probleme këta me identifiku sakt të rrasit. Kështu që une duhet të me këshyë fillimisht, të në atë të e ka shqiptu gjo, tive me që raportin e fundit ta jo. Për qatë parin e pashi keni gjo 5.000 euro. Ti e ka e cek, që ka shkru në raport. Po? A ti që ndronë që ashtu, mi bo, qatë parin nuk e shqiptu e gjo, ba, përshka këse na kemi pas pashartim vetë për bëllim të raportin. Fundor të KPMM-s, as kanë mujtë këta me pashatën 2021, apo punohet ato ajo, a pse ka ndodhë kjo punë, pse është dash në 2023 me hi me verifiku? Po këta, ta shë vetë kuptuat se është negligencë inspektorës, dhe këtu, a këtë gjithë atë ka pas për të tjë dhe po. A duhet me marë masa jo për shemull për ta? Një kiti që duhet me marë masa, për të kje parasysh që na jemi ko pabart, unë jam që ty djetë zavendësun. Edhe qështje tjera bërë një shkaku bëj kuvendit, jo të se qështje masë loja se sa marja masa, dhe marja masa është pak problematikin sepse inspektorati i raportur në krej inspektori, të do të në vjën raportus të drejt për drejt tek drejtori. Dhe këtu nga nuk kemi mujt, nuk për jashtot mundësia marrë së masave, mi po nuk kemi mujt me marrë masat pa i sëqeru që to që të vashë. Po. Dhe për më bërë kësaj ku të sëqerujmë të gjitha, sepse unë dhe dalë edhe qështje të tjera, që dhe në raportin e gjithë që ndërsa masat mundën me undryshu. Në vitin 2021, qeveria e Kosovës kishte marrë vendim për amnesti për rentën minerale. Si pas vendimit, kompanitë që eksploatojnë minerale dhe resurset e tjera nuk do të paguajnë këtë taks. Ky vendim u shfrytzua për të shmangur pagesat edhe për vitet e tjera. Duke përdoru raportin e letra, kompania Ferronikeli raportoi rrejshum që ka eksploatuar një pjesë të Kodrës. Eksploatimi nuk ndodhi ndërsa nga ky veprim kompania shpëton të disa mijëra euro, të cilat do duhet të pagueshin nëse mineralet nxirreshin pas vitit 2021. Në kompanin Ferronikeli nuk kanë pranuar të japin përgjigje për të sqaruar pse u raportuan të dhënat e pasakta. Ata nuk janë përgjigjur në emailat dhe në telefonatat e ekipit për të sqaruar situatën. KPMM ka vendosur që për tërë këtë tentativë për shmangje të gjobis kompanin me 5.000 euro gjobë. Pra, për krejt shumë me 153.000 ton, gjoba është vetëm 5.000 euro. Gjoba nuk është paguar ende, pasi KPMM ka hartuar një komision prej 5 vetave për të verifikuar edhe njëherë këtë raportim. 5 mujorë shi që jënë liru këta prej rentës minerare. A ka ndosh me shfrydzu këta qatë pjesë që me ikë qësoj pagesës taks shtetit rentës për KPMM? Po të është qëshimet tona jonë aty. Ndërsa përgjigjen që e ka bo, në dhe maja pasi që ne kemi shku shkrejtën, ajo sot që kom bo në kabin. A u këta, kom ka bo, kom raportu kabinisht. E ta është, ato me qenë se ne nuk i kemi besu kësaj fjallet, dhe të përgjigjen në majës, për këta shqyki për mu komisioni me shku me vërtetu që a ka bo gabim teknik, a bo ka dasë me shpecu u falin 5 bojore. Kështë që ndërmaja në atë kuj ka pasë dhe tyri të ndërët njëra, edhe qëllimi ka qenë me inspektu dhe me vërtetu mësë dhe në të tyri të ndërët njëra, e ka kishë përdojt njëtë në arsia, ose ka kishë përdojt njëtë në qëllim. Kështë që na jemi në vleshtim që ti raportit të ty të inspektorve. Shikues të ndëruar, kjo skem të regon që kompanit kanë mundur të raportojnë në KPMM se kanë eksploatuar edhe pa e bërë një gjithë të tilë. Kjo skem hap kutinë e Pandorës. Në Kosovë janë qindra eksploatues që kanë mundur ta shfrytëzojnë formatin e njëjtë dhe të raportojnë mineralet që nuk i kanë shfrytëzuar për të përfituar nga lirimi i taksës. E kemi pyetur Salim Mulaj në KPMM, nëse për këtë rast është njoftuar policia.
E po ashtu, me po nëse kompanitë e tjera që eksploatojnë janë duke u audituar nëse kanë deklaruar në skemën e njëjtë me ferronikelin. Apo mbrini me kontrolu që kompani tjera apo e shfrytëzojnë si dyshimet që janë për ferronikelin që kanë raportuar në qatë kohë 5 mujore se kanë nxjerr toks, a ka mundësi me u auditu ato kompani? Këto kompanitë se inspektorat, e thotë qështje që po fletë ti është qështje e kërë inspektorat, të thotë është një degë e veçantë këtu me në këvërmës. Edhe inspektimet, këtë me e bërë inspektimet të regullta të planifikuara vjetore, ndërmojnë, dhe inspektimi akt hok nëse të shënë për një ratë një dhe. Kështë që bëhet në fillim, gjithë të në vitit bëhet plan inspektimeve të regullta. Dhe me dhe që është e prapon për jula kuhore të njësa të gjitha ndërmojnë, përse në mund më duhet si vjetë i mojnë, një vjetë ndërmojnë për inspektim të regull, dhe kështë një ndërmojnë, mund më duhet që 3-4 vjetë një ndërmojnë, nuk i vjetë puna me inspektu. Edhe i kënë si moralë, zakonisht inspektuar disa ndërmojnë që jënë pak me problem matë lartë. Një përqësi, është mund shme që ndërmojnë dhe të kemi, dhe të kemi përdojnë 5 mujoshi, keq përdojnë, më mami me thonë. Keq përdojnë e saj, ka mujtë në ndohë të disa ndërmojnë që jënë, përshemu, kanë në periudën të në e ka pojë që vëria kanë minu ma shumë, se sa kanë minu në periudha të regull të vjetore tjera. Për me sqaru këtë situatë, duhet me kontaktu edhe Ramiz Krasniqin, njeriun që ishte drejtori KPMM-s në atë kohë. Krasniqin e kemi pyetur edhe pse a ka qenë në djeni se ka pasur eksploatime të jashtëligjshme në ferronikel. Alo? Zotri Krasniqi, përshëndetje. Një fa raporti i KPMM-s për ndërmarrjen ferronikeli. Po? Që në vitin 2021 ka pas do raportimet pasakta. E do shta me të pyt, a këni pas na i farë mundësie mi verifiku që atëherë kur i ka leju qeveria qëto ndërmarja apo raportojnë ma shumë për shkak mi i ka soj toksës, të rentës minerale, pagesës për rentë? Vala i kanë verifiku, besë në shumicën me ose janë verifikume. Se atë leta me verifiku se nëse nuk raportojnë qak, tolen këtë departamentin që atë zisi kanë mosë. Edhe nuk besë që nuk ka më zbrazinë. E te ferronikeli, a ka pos diqka naj paqartësin që atë po diqka për raportim se tash po del që dikun 153.000 ton i ka raportu që si ka shfrytëzuar atë ku? I ka raportu ka të dhe më duke një ditin pjesë për dyshi e më brazu që që tjërën. Se ishë një farë komisioni që i shartu aty për këtë punë për i 5 veta? Po, për ma të kafë mund e shdrejtuën me të pjesë e tek me të nuk jam mund gjohë, se të të në kamrija në masaneja, në që e këmë. Jo, puna e raportimit që ju konë se juve ju punën djallin e ferronikele për që ato atëherë që të të pretendime. Jo, ata raportuën që të të mu, juve dhe raportuën e tërë, nëse këtë përme janë shosë dushin me që të kamente me motje dhe verifikon, të me thëllaj në punë të kuqish një krejnë, që këmë po. Të kamente dhe motje të dhe ku fa gjohë, se të rike më kohaj, më shmi pagu se dhe ka shëtëm se me në e që të të. Shikus të ndëruar, skemen të cilën po e denoncojmë sante ngri dyshimet të mdha. Kompanit kanë mundur të raportojnë që kanë eksploatuar edhe pse këtë gjën nuk e kanë bërë, ndërsa KPMM nuk ka pasur mekanizm verifikues. Si rrjedhoi, disa qindra mira euro mund të jenë shmangur dhe nga eksploatuesit e tjerë. Të dhënat na tregojnë që në kohën e amnestisë në Kosovë ishin 230 kompani që ishin liruar nga kjo toks, dhe si pas asaj që shihet tek ferronikeli, procesit të faljes nuk i kishte paraprirë verifikimi para prak. Shpresojmë që pas këti denoncimi procesit do i zhvillohet të pak të një auditim për të parë nëse kishte mashtrime edhe nga kompanit e tjera. Situatën e thamë në fillim që kemi tentu me esqaru edhe me ferronikelin, por të njëjtit nuk kam pranuar të flasim për këtim.